Në shënim të ditëve të lirisë në Gjilan, Komuna e Gjilanit nderoi me mirënjohje më të dalluarit e vitit për periudhën qershor 2020-qershor 2021 në sport, kulturë dhe rini. Kjo u bë fal sukseseve të sportistëve dhe aktiviteteve në kulturë e rini individuale dhe kolektive, për çka u tha se Gjilani e ruan epitetin e kryeqytetit të sportit. Në këtë rast, kryetari I Gjilanit Lutfi Aziri theksoi se përpos punës së sportistëve e artistëve të sotëm, nuk duhet të harrohet edhe kontributi I atyre që nuk janë në mesin tonë, të cilët në një kohë të pakohë bën që ne të jemi këtu ku jemi sot. Presoj që vini në ashtë të jetë në më festin, edhe në prave të jetë në më afrit, më afrit, më afrit, më afrit, këtu, edhe të pestil, të dhavë të gjera. Pa në dhe mira, që një mira sportistëve, djenësve, kulturëve, sportistëve, që në mbrapa e të përmenën asë njëherë, për t'i bo këta njëzë me emën që këtë vetë të amohën edhe shpërblejë. Në këtë ngjarje u vlerësuan edhe të rinjtë e organizatave rinore, studentore e të vullnetarizmit, ndërka që një nga fituesit e çmimit, Arjeta Maka, tha se do të vazhdohet me kontribut në shërbim të komunitetit. Kjo e fundit pati edhe një dhurat për kryetarin dhe komunën në këtë ditë festive për Gjilanin dhe Kosovën. Njëra është kone pas kitës, një në latin të një të brgatë të tësë, këmi shkuj grafite, këmi shkuj Gjilani dhe drita. I takon të një vitit 96, kur ka përku të jeti, të kemi arrit të kriju të jeti dhe në bërë. Nga më të daluarit në sport për vitin 2020-2021 u vlerësua Mirlin Daku, sportisti vitit, gola shënuesi më I mirë në historinë e futbollit kosovar me 31 gola për KF Ballkanin dhe reprezentues I kombëtarës së Kosovës. Çmimet për futbollistët I ndau zëvendës trajneri I kombëtarës së Kosovës ish futbollisti Gjilanas Muarrem Saiti. A I ndau shpërblimin për Leonid Abazin si fitues I titullit kampion me KF Prishtinën, për Ardian Limanin nën kampion me KF Drita, Arbnor Ramadani fitues I kupës së Kosovës me KF Lapin. Kurse mirënjohjet postmortum u ndan për Ymer Berishën, Maksut Maksutin, Ismet Bajramin, Shukri Sulejmanin, Gjevaç Abanin, Agim Ilazi, Taip Hajrullau e Elmaz Bajrami. Ndërkaq u zgjodhën edhe më të mirët në sportet të tjera kolektive, ku KF Drita në konkurrencën e femrave u shpall si klubi I vitit, kurse Lorina Mehmeti fituese e titullit kampion me KV Dritën në konkurrencën e femrave, Ermal Maliqi nën kampion I Kosovës dhe finalist I Kupës së Kosovës me KV Drita në konkurrencën e meshkujve. Ndërka qëndrim Demi mori mirënjohje si fitues I kupës në ligën e parë dhe fitues I play-offit me KV Dritën, kurse Elhami Shabani, klubi karatez M-Pors, shpres olimpike pjesëmarrës në kampionate të ndryshme në Europian e Botror, kurse Elhami Shabani nga klubi karatez M Pors. Më të mirët u shpallën edhe në boks, ku çmim mori Leutrim Regjepi nga klubi I boksit Drita si kampion I Kosovës, fituesi medalje së artë në turneun Adem Jashari, kurse nga të shpërblyerit ishte edhe Fortesa Orana e klubit të karates Agim Ramadani, shpres olimpike nga Komiteti Olimpik I Kosovës, si dhe Linda Zeqiri nga klubi I ping-pongut Drita. Nga profesionistët sportiv, më të daluar u shpallën Lorik Ilazi, trajner më I daluar, fituesi titullit kampion me KV Drita në konkurrencën e femrave, kurse Gjulket Selimi, punëtor sportiv për kontributin në inkuadrimin e KB Dritës në Superligën e Kosovës në konkurrencën e meshkujve. Ndërkaq një nga gjyqtarët më të mirë në Kosovë u shpall edhe fitues I çmimit më I miri nga Gjilani, Shpëtim Murtezi. Më të daluari tek shpresat janë përzgjedhur Redon Ismaili, Dienit Isufi, Yll Ibrahimi, Erlez Gjemali, Enes Gjemali, Megi Bislimi, Ariola Ajvazi, Agnesa Korça, Olsa Zymberi, Kaula Haziri, Endi Sopi dhe Donal Syla. Ndërkaq për sportistët për përfaqësim në arenën ndërkombëtare mirënjohje morën Valmir Sulejmani dhe Riola Gjemali. Kurse më të daluarit e vitit 2020-2021 në kulturë u zgjodhën Mehmet Ali Regjepi në artin letrar, Raif Haziri postmortum në artin skenik, mirënjohje për Hasan Bunjakun e Erson Zymberin, si dhe Ahmet Aliu me mirënjohje postmortum në artin muzikor. Salim Musliu si piktor dhe Lumnie Mustafa Pajaziti e Anila Aliu për kontributin në trashëgimin kulturore, kurse Bexhat Durmishi, librar në bibliotekën Fanoli, Dega në Pograg. Për kontributin si pjesë e shoqërisë civile është nderuar me mirënjohje Arjeta Maka, mirënjohje edhe për më të daluarit e vitit 2020-2021 në fushën e rinis, Drion Shaqiri për avokim për të drejtat e fëmijëve. Grupi jo formal në përbërje të Hakan Dindar e Elketa Agaj për realizimin e projektit për rini të barabart me fëmijët me nevoja të veçanta.
Organizata Rinia Studentore për aktivitetet në rritjen e cilësisë studimeve dhe integritetit akademik të universiteteve, Zëri Rinor Gjilan për nxitjen dhe promovimin e vullnetarizmit të rinor, si dhe KVRL për avokim dhe ngritje të kapaciteteve rinore. Kretë në fund për kontribut jetësor underuan edhe Ramadan Ameti, Sabri Dërmaku, Skënder Hoxha e Ajrush Krasniqi.